Do të flasim që në nisje për situatën mjaft problematike që kanë shkaktuar zjarret gjatë ditëve të fundit në vend. E kemi pasur fokusin kryesor tek Vlora edhe për shkak të djegjes masive të vend grumbullimit të plerave, çlirimit të gazit të dëmshëm por edhe impaktit mjaft negativ në kulmin e sezonit turistik. Por situata në orët e mesditës është bërë mjaft shqetësuese edhe në rajonin e Fierit, në Peshtan dhe fshatra të tjerë, ku deri tani rezulton se janë ndjegur edhe disa shtëpi. Un kam të ftuar në studio për të diskutuar gjerësisht ish drejtuesin e policisë, në një herësh edhe ish drejtuesi emergjencave civile, zotin Shëmsi Prenci. Kënaqësi t'u kemi në zona zero, mirë se erdhët. Faleminderit. Në një vlerësim të përgjithshëm, si po menaxhohen këto emergjenca si pasojë zjarreve në vend? Si mjet për shqiptarët të parashikohet që do jetë ndoshta korriku dhe gushti më i nxehtë, ndërsa për shkencëtarët do jetë korriku dhe gushti më i freskët. Për çfarë parashikohet në kuadrin e ngrojes globale dhe risku i lartë që do të preki gjithë globin, kryesisht Evropën dhe një pjesë të Azisë. Ajo që ka paralajmëruar shkencëtarët dhe kanë paralajmëruar edhe raporti i Universitetit të Kombeve të Bashkuar për 9 vite rresht, çuditërisht jo vetëm për Shqipërinë, por unë si lexues i rregullt i këtyre problematikave të riskut ndaj fatkeqësive, si rezultati i ngrojes globale, vërej se edhe në një pjesë të rajoneve, mos themi që pjesa më e madhe e qeverive evropiane janë stepur dhe nuk hartojnë strategji dhe investime për të pritur atë që ka do të sjellë ngroja globale. Ju sapo lançuat situatën e zjarreve në Greqi, edhe Greqia me ato kapacitete që ka patur, me ato po vazhdon të luftojë dhe nuk ngren kapacitetet tjera, edhe pse është një ndër shtetet që ka risk të lartë sidomos ndaj zjarrës, sepse vera në Greqi për shkak të gjveshjes nga pyjet është e ekspozuar. E njëjta gjë ndodh me Shqipërinë. Ne para 4 vitesh, të nxitur edhe nga problematikat që ndodhen për shkak të tërmetit edhe problemet tjera, miratuam me nxitim ligjin 45/2019 për mbrojtjen civile të Republikës Shqipërisë, e trumpetuam me të madhe se ki ligj do të sjell në vëmendje ngritjen e kapaciteteve operacionale për parandalimin dhe për minimizimin e riskut ndaj fatkeqësive të natyrës. Që është e vërteta, shqiptarët kanë parë vetëm reklama në premtimet .t, por në fakt nuk janë ngritur kapacitetet dhe momenti që ne tani flasim, nuk ka asnjë kapacitet operacional të ngritur si rezultat i një plani në zbatim të ligjit 45/2019. Ndoqëm një ditë më parë në fakt deklaratën e ministrit të mbrojtjes Peleshi, duket se u adresoi mjaft problematika për mos ndërhyrje në kohë bashkive. Ju e dini që me ndryshimin dhe reformën administrative territoriale, një nga kompetencat që ushtuan pushtetit vendor është pikërisht edhe menaxhimi i zjarreve, përmbytjeve për edhe situatave të tjera katastrofave natyrore në nivel vendor.